Tash zoti ja, deklarimet, që deklarimet ka pas të shumta edhe nga zyrtarë të tjerë, edhe ato që të thash më herët, ne i pranojmë ato. Realisht, LDK-ja jeton me një pluralizëm më të theksum se në subjekte tjera. Do më thonë, shquhet për një demokraci të mrejshme, por këtë rast po flasim për vendime. E këto është ajo që ka potencu zotri Mustafa, kryetari Mustafa, sepse po flasim për një akt. Por mu deklaru është krejtë në regullë. Mësoj që ka shumë pak nësi ndërshta dhe për mu që jam ministrë, thonë, ma mirë që shku atje, ose të kishen e të kovend, ose së shmërëndësi, por vendime pas vendimit të kryesisë, ajo është, do të thonë, ajo që duhet të trajtohet. Prandaj edhe zotri Haziri me siguri ka vretje, mund të ketë vretje, por po flasim për vendime, sepse që i bie dënën kryetar të LDK-s shprehin publikisht paknaqësinë me këtë qeveri ose rezervën e tyre ndaj kësaj. Jo, zonja Osmani, jo, zotja Haziri. Se duhet zotën Haziri është plotësisht në rregull. Se ka deklaruar së paku sot publikisht. Nuk është deklaruar, por unë kam bisedu, do të flasim për projekte në Ana Morav dhe jem plotësisht në rregull me ata. Ne më herët flasëm edhe ato që ka foli zotri Mustafa ishin për vendimet edhe për gjithsinë, të cilën një deputet e ka në LDK, kur është diçka shumë qendrore për vendin. Sikurse vendi mos kishte qeveri, le të themi, dhe të organizoheshin zgjedhjet në vjesh, ka kuj pandemisë, me një kapacitet të cunguar buxhetor, tani kur na duhen edhe mjetet financiare për shumë kategori, atëherë kjo do të ishte një katastrofë ekonomike për vendin. Më thonë, përpos votimit tash i hotit. Kjo është ajo që duhet trajtuar. Diskutuam shumë për lidhje me qytetarin dhe besoj që në zgjedhjet e ardhshme veçkin me pa rezultatet e kësaj.